Korrupsioni i mjekëve shënoi dy arrestimet e radhës në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në kryeqytet. Rreth mesditës së SSHN-s, një mjekë kardiologe dhe një laborante u prangosën në flagrancë nga agjenta antikorrupsionit. Pasi akuzohen se prej kohësh abuzonin me faturat shtetërore paratë të cilave nuk i deklaronin, por i përvetësonin. Burime zyrtare të policisë së Tiranës bën të ditur arrestimin e mjekes 48-vjeçare Silvana Menaj dhe Durata Trakos 46-vjeç laborante pranë spitalit numër 1. Burime të besueshme thanë për kanalin 7 se prej më shumë se 2 muajsh kishin nisur punën për zbardhjen e veprimtarisë së paligjshme të punonjësve spitalore. Kanë qenë disa ankesa qytetarësh, familjarë të pacientëve të këtij spitali, të cilët mësohet të kenë denoncuar fenomenin. Nga hetimet e deritanishme rezulton se Menaj dhe Trako kryenin ekografi dhe analiza për pacientët, por paratë paguara nuk i deklaronin në spital, por i ndanin me njëra tjetrën. Vizitat, konsultat dhe analiza që varionin nga 3.000 deri në 5.000 lekë të reja, nuk deklaroheshin nga të arrestuarat. Ato gjithashtu i adresonin pacientët në spitale private me të cilat ishin të lidhura, edhe për shërbime që ofroheshin nga vetë spitali duke shkelur në mënyrë flagrante ligjin, deklaruan burimet. Zyrtarisht, Policia e Tiranës tha se vazhdon puna për dokumentimin e njësë rasesh dhe për punonjës të tjerë të cilët dyshojnë gjithashtu për mitmarje.